Çfarë i bën që të besoni kaq shumë tek Amerika? Si që më bën? Ju vetë si profesionist, si njeri i formuar intelektual, dhe një njeri që çfarë i bën që të besoni tek Amerika? Idea. Po. Idea më bën. Vendi më i zhvilluar i botës, si do jem më të prapambeturin unë. Jo, thjesht për botkuptime e kisha. S'ka që botkuptime e vendi më i zhvilluar. Për ata që nuk e Ore, zotri, një minutë lutem, se bëre një pyetje dëgjoje. Vendi më i zhvilluar i shkencës, i filozofisë, i demokracisë, të gjitha Amerika i ka. Si të mos ta adhuroj unë? Këtë adhuroni. Ç'do të thotë adhurim? Diti do të thotë, do të thonë, e, pranon. Pa, nuk e diskutoj fare, që pa ajo drejton botën sot. Kush e drejton? Irani? Jo. E po tani ça do të them unë shka? Jo. Ajo është superfuqia unike e botës. Dhe ajo po e mban paqen, në qoftë se ka paqe sot, ajo e mban. Po.